Ka problem, thot kam hyn kish, vetëm për me shiku, nuk kam ba asgja tjetër. Pra, s'ka bon kur fara dhurimi. Nuk ke bon gjëna, është e lejuar për t'hy, për t'pa, për kuriozitet. E rëndësishme është besimtari, ku dhe që shkan, ku dhe që hyn, mas me i bon shëq Allahu Gjeleshanu. As në gjami, as në kish, as ku dhe tjetër. Pra, ka njerës të cilët s'hyn kish fare, po i bon shëq Allahu Gjeleshanu. Atër kjo, kjo është prej shirkut. Normal, ndoshta të primi shkuarja për ditë, ku e di qka du të me shiku a jam len edhe është e lejuar a jo, mirë po me shku du më thonë me pa për kuriozitet lejot kjo gjë. Edhe në kod për Ameri sallallahu aleyhi sallam, i kanë të regurë sallallahu aleyhi sallam, ka kanë pa në përbot qoftë në Abisini, qoftë edhe në Sham, në atë kohë, disa kisha sahabët, i kanë të regurë se si kanë qenë ato, për Ameri sallallahu aleyhi sallam, ka dëgju edhe nuk i ka kundërshtu, dhe më thonë, këto të regjime, ose më thonë, mësë shkoni, ose mësë hyni. E rëndësish me besimtari, është me falendru Allahun Gjeleshanuhu për imanin, mësë mi bon shëqë Zotit Gjeleshanuhu, asë në gjami, asë ku del për e gjamis, asë në hymjet katunit, asë të tyrbja, asë të vori, ku dhe që shkon, mësë mi bon shëqë Zotit Gjeleshanuhu, me kuptu qështën e besimit sama sakt. Allahu ju bekoftë.